Mbas përfundimit të moratoriumit, Ukraina po përballet me një valë të re të sulmeve ajrore nga Rusia, e cila goditi qendrat energjitike dhe infrastrukturën kritike gjatë natës, duke rritur pasojat për civilët në një dimër të acartë. Goditjet më të fundit kanë përfshirë kryeqytetin Kiev dhe qytete të tjera, duke shkaktuar ndërprerje të energjisë dhe duke lënë mijëra banor pa ngroje në temperatura që ranë nën -20°C. Sipas autoriteteve ukrainase, sulmet kanë shënjestruar mbi 70 raketa balistike dhe raketa me qarkullim, si dhe rreth 450 dronë. Forcat ajrore të Ukrainës arritën të ndalonin vetëm 38 raketa, duke lënë pjesën më të madhe të sulmeve të depërtojnë dhe të shkaktojnë dëme të mëdha. Presidenti Volodymyr Zelensky denoncoi sulmet si akt terrorizmi dhe eskalimi nga Moska dhe bëri thirrje për presion maksimal ndërkombëtar mbi Rusinë. Po përdorin ditët më të ftohta të dimrit për të terrorizuar njerëzit tanë. Pa presion mbi Rusinë, nuk do të ketë fund të kësaj lufte, deklaroi ai. Banorët e qyteteve të prekura u detyruan të kalojnë natën në stacionet e metros, disa duke vendosur tenda për të mbrojtur nga i ftohti. Shumë familje janë drejtuar te kuzhinat komunitare për ushqime të ngrohta, ndërsa ndërprerjet energjitike zjatën për orë të tëra. Një kompani private e energjisë konfirmoi se 2 prej centraleve të saj u goditën sërish gjatë natës, ndërsa disa objekte shtetërore pësuan dëme të tjera. Riparimet janë të vështira për shkak të mungesës së punëtorëve dhe kushtet ekstreme të motit. Dëmet përfshin ndërtesa të dëmtuara dhe zjarre të shkaktuara nga rrëzimi i mbetjeve, duke lënë disa persona të plagosur. Autoritetet lokale paralajmërojnë se situata mund të përkeqësohet nëse sulmet vijojnë, duke kërcënuar sigurinë dhe jetën e mira qytetarëve. Ekspertët e sigurisë theksojnë se sulmet ndaj infrastrukturës energjitike përbën një formë të re të luftës, e cila synon të përdor dimrin ekstrem si mjet presioni mbi civilët, duke rritur dramatikisht sfidat humanitare në zonat e prekura.